Komuniteti musliman dhe i katolik në Shkodër janë pajisur me certifikatat e legalizimeve të disa prej pronave tyre në Shkodër. Ka qenë vetë drejtori i përgjithshëm i Aloiznit Artan Lame, që është takuar me krerët e besimeve në Shkodër ku i ka dorëzuar personalisht edhe lejet e legalizimeve. Gjatë diskutimit me krerët e komuniteteve fetare në Shkodër, qoftë ato të komunitetit musliman dhe ato katolik, Lame ka shprehur keqardhje për vonesat e krijuara prej vitesh. Në absurdet e zakonshme të shtetit shqiptar bën pjesë edhe ky absurd që entet fetare, komunitetet religjioze në Shqipëri janë në radhë si gjithë qytetarët e tjerë për të legalizuar, por nuk është kjo e keqja është që shteti shqiptar në një çerek shekulli i ka bërë që edhe komunitetet fetare të detyrohen të ndërtojnë paleje për paaftësi të strukturave shtetërore për të dhënë lejet e ndërtimit dhe për tek saj përveç se të ndërtojnë paleje, edhe në gjithë këto vite janë zvaritur pastaj për të bërë legalizimin dhe nuk kanë mundur të bëjnë. Nga statistikat tona në rang republike janë mbi 800 objekte, 805 kemi të evidentuara objekte kulti katolike, ortodokse, objekte kulti bektashiane, objekte kulti myslimane dhe të tjera, të cilat janë të kanë dosje për institucionit ton për legalizim. Gjatë kësaj vizite, Lame i shoqëruar edhe nga drejtori i Aloizit në Shkodër është takuar me myftiun e Shkodrës Imam Muhammed Sytari dhe arqipeshbin e diocezës Shkodër-Pult, Monsinjor Angelo Massafra, duke i dorëzuar dokumentet për cilat komunitetet fetare kishin vite që i pristin.